takon kohës fizike, edhe Kreshbaum ju ka ndëshkuar duke thënë që sjelljet tuaja, aktet e protestës së djeshme nuk janë të denja për një vend që aspiron antarësimin në Bashkimin Evropian. Për një vend në të cilën nuk ka referencë kohe, meqense nuk është i vetmi. Vetëm para 2 muajsh, qendra e Brukselit, Parlamenti Evropian u ndez në flak nga protesta e fermerëve që ndodhin në Bruksel. Dhe jo që nuk pati një reagim kundër protestës fermerëve, që ishte shumë e drejtë, po pati mbështetje dhe jehon ndërkombëtare, ndërkohë nga ana tjetër. Gjithë ato fermerët nuk shkuan tek partia e tyre socialiste për të bërë zjarr. Nuk mund të ketë reagim ndaj qytetarëve o Berlin, reagim ndaj partive politike patjetër që ka. Më mirë pra mirë ja të them diçka Elias, vetëm tu bujeti. Nuk mund të ketë reagim ndaj qytetarëve. Të përmendim vetëm një detaj. Të ndëshkuese e kanë me subjektin politik, nuk e kanë me qytetarët që protestojnë. Një detaj që është shumë interesant. Mua pak më interesojnë reagimet e ndërkombëtarëve, sepse jam i vendosur vetë në atë rrugtimin tim politik dhe në fund të ditës logaritmia politike gjithat i kam me qytetarët shqiptarë. Gjithatë ju nuk hyni në listën e njerëzve indiferent si të opozitës në raport me qytetarët shqiptarë dhe i kam si pati vajtë në Amerikë për të takuar Donald Trumpin, si të nuk të intereson. Po pse thuaj që nuk më intereson? Por pse nuk më thuaj që nuk më intereson? A ti thuaj më intereson ata që janë pronësh? Është edhe gjë. Pak më intereson qendrimi publik i disa ambasadorëve në Shqipëri që ikin e vinë, që ikin e vinë, që vinë këtu si turistë dhe ikin po si turistë. Por jo është ambasadora i zotëria. Diplomat më po them, në këtë rast jo, jo, zotëria ka bërë pak një person i dezinformuar dhe që nuk njeh realitetin shqiptar. Se ju thoni pse u doq Brukseli në flak, po u doq nga qytetarët o Berlin, dhe po janë dy gjëra të ndryshme. Meqë po përmendni në këtë rast, po përmendni sërish ndërkombëtarët. Por herë nuk i drejtojnë partitë ataj. Po i drejtonte partitë do ta shikojë ti reagimin e Brukselit. Detaj shumë i rëndësishëm. Kjo është protesta e parë në cilën ka pasur përdorim masiv të kokteilëve Molotov. Dhe si asnjëherë nuk ka ende asnjë reagim nga tuaj, edhe për një arsye, sepse janë vetë vendet e këtyre zotërive, gjithë mediat më të mëdha botërore që i kanë bërë jehon protestës së djeshme, që e quajnë një protestë legjitime, kur kërkohet qeveri teknike, kërkohet lirimi i kryetarit opozitës. Nuk ishte atje protestë legjitime. Ata pasurojnë protestën. Dhe kërkohet qeveri teknike. Pra thelbi kush është kauza? Kërkohen zgjedhje lira dhe ndershme në këtë vend. Kauza është, po a jeni afër realizimit të kauzës? Që qëndron sigurisht nuk mund thuash asgjë. Tani të pretendosh që në Shqipëri kemi institucionet forta, funksionon SPAK-u, se tashi deri tani duke i bërë lavdë SPAK-u, po çfarë SPAK-u flisim më? Si bën gjë lavdë SPAK-u? Do të thotë ti se po thoje po ti ishe SPAK-u nuk do jep te këtë vendim. Më të rëndë kishe për 4 vjet me burg Ervinin. 4 vjet me burg do e kishe Ervinin. Jo, u sot ndryshe me Gazbardin SPAK-u. Po ti ke SPAK-u. Po ti ke ata kanë dokumentat, kanë me mira faqe dokumenta ekskluzive. U sot ndryshe. Dokumenta që janë me firme me vulje dhe nuk lëvizin gishin. Unë e kuptoj. Ndaj Rovelias, ndaj Edi Ramës, ndaj urdhëruesve. Edhe merren me gjishtin e lëvizën pa denoncimeve tuaja, zotëri. Duan të largojnë Ramën.